Përshëndetje, unë jam Gjithçka Shqip dhe kjo është video ime radhës. Përpara se të filloj video, lutem mos harroni të klikoni mbi butonin like dhe subscribe. Gjithashtu vizitoni website-in ton www.gjithçka-shqip.com për më shumë fakte interesante, kuriozitete apo dhe lajmet më të fundit. Pa humbur shumë kohë, le të fillojmë me videon. Shoqëritë më të fshehta në histori. Shoqëritë sekrete kanë ekzistuar gjithmonë në një formë ose në një tjetër. Në kulturat paramoderne ato ishin kryesisht shoqëri luftëtarësh, grupe të përbërë nga të gjithë meshkujt, të luftëtarëve elitë të akuzuar për mbrojtjen e fisit të tyre ose sulmimin e të tjerëve. Disa kanë pasur një qëllim thjesht fetar ose mistik, ndërsa disa të tjerë kanë pasur natyrë politike. Emëruesi i tyre i zakonshëm ishte dhe sekreti, një fakt që i rrethoi ato në mister dhe i bëri njerëzit të dyshonin për to, të cilët përfundimisht u bën foragjene për një larmi teorisht të teorive të komplotit nga sundimi botërore deri në marrëdhëniet libidinoze me luftëtarin. Këto janë disa nga shoqëritë më të fshehta në histori. Masonët. Asnjë listë e shoqërive sekrete nuk do të ishte e plot pa masonët, një institucion i nderuar që daton që në shekullin e 13 si një repart tregtar gurësh. Ndikimi i tyre është zbreu për gjatë vitesh, për ato mbeten një nga organizatat më të famshme vllazërore në botë me një antarësim të vlerësuar për 5 milion. Masonët kanë qenë gjithnjë të rrethuar në fshehtësi, megjithse tani më pak se më parë dhe në polemika dhe intriga politike. Ato janë të akuzuar për korrupsion, satanizëm, skandal dhe ndërhyrje politike. Nuk është për tu habitur pasi ato numëruan në radhët e tyre njerëz me ndikim si Winston Churchill, Mark Twain, James Buchanan, Bob Dole, Henry Ford, Ben Franklin, George Washington dhe shumë të tjerë. Ajo që është e vërtetë është se masonët u krijuan për të qenë një vllazëri, antarët e të cilëve ndajnë disa ide filozofike midis tyre, një besim në një qenie supreme. Ato i kushtojnë vëmendje drejtësisë morale dhe janë bërë të njohur për punën e tyre bamirëse dhe shërbimin në komunitet. Illuminati. Një i preferuar midis teoricienëve dhe shkrimtarëve të komplotit, Illuminati filloi si një urdhër i mendimtarëve të lirë të shkolluar në Gjermani në fundin e viteve 1700. Ato shumë shpejt u sulmuan nga shoqëria së kohë pasi u akuzuan si disident dhe provokues që ngjitën revolucione, përfshi revolucioni francez. Ato shumë shpejt u shkëputën nga frika e pasojave të ardhshme, por për ndonjë arsye misterioze ndikimi i tyre u rrit dhe u përfol që ato ishin dora që tërhiqte fillesat në të gjitha çështjet që lidheshin me politikën dhe ekonominë. Pjesa tjetër është Hollywood dhe disa shkrimtarë që kapitalizojnë natyrën e tyre sekrete për t'i bërë ato më të mëdha se jeta. Antarët e shquar historik përfshin Geothe dhe Ferdinand të Brunswick. Sot shumë të famshëm thuhet se janë antarë. Shoqëria e Thule. Megjithëse jo aq e famshëm sa shoqëritë e tjera në këtë listë, shoqëria e Thulej duhet të njihet nga të gjithë pasi ishte pararenci i punëtorëve të Gjermanisë Kombëtare Socialiste apo Partisë Naziste. Grupi lindi menjëherë pas luftës së dytë botërore në Gjermani si një grup studimi që merrej me historinë gjermane, antikitetin, kulturën, racën dhe okultin. Më vonë u bë grupi kuertarëve dhe mbajtësve i vetshpallur i pastërtisë racore gjermane ose ariane. Ato që donin të bashkonin me shoqërinë Thulej duhet të nënshkruashin një deklaratë gjaku të besimit të në lidhje me betimin e tyre se ato nuk kishin asnjë gjak hebre ose me ngjyrë në përjardhjen e tyre. Sigurisht ata ishin të shumë të interesuar për racizmin duke luftuar ai brenda komunistët. Grupi pushtoi se qenin një shoqëri sekrete kur disa antarë përpoqën të rrëmbinin kryeministrin socialist bavarez Kurt Eisener në dhjetor të vitit 1918. Në shenjë akmarrje, autoritetet arrestuan 7 antarë dhe i ekzekutuan. Hashashin. Disa shoqëri të fshehta u krijuan me qëllime të qarta politike, siç ishte Hashashi, një brandvrasës musliman që vepronin në lindjen e mesme dhe u themeluan nga San Sabah, një misionar i shekullit të 12. Qëllimi i grupit ishte të krijonte një shtet utopik musliman përmes forcës dhe dhunës. Për rreth 2 shekuj, Hashashin u specializuar në vrasjen e armiqve të tyre fetar dhe politik. Grupi përdori taktikat guerrile në betejën kundër armiqve të tyre, përfshirë spionazhin, sabotimin dhe më të njohur vrasjen politike. Ato ishin të aftë në operacionet e fshehta dhe të mbillnin moll brenda fortesave të armikut, si qelizat e gjumit që do të godisnin vetëm kur ishte koha e duhur. Si paralajmërim ato do të lenin një kam dhe një shënim duke i thënë ti je një dorë, në rast të këtyre armiqve të tyre duke fjetur. Mongolët shkatruan grupin ndërsa pushtuan territoret e tyre.
Urdhri i tempullit të lidhjes, e themeluar si një organizatë vllazërore dhe fetare ndërkombëtare në fillim të shekullit të 20, urdhri i tempullit të lidhjes u modelua pas masonëve më pak të fshehtë, por më vonë u riorganizua në bazë të ligjit të themelas kur Aleister Crowley, antari më i famshëm i tij, mori përsipër udhëheqjet. Antarët duhet të nënshtrojnë një ceremonie iniciative dhe të ngjiten në shkallë të ndryshme, 9 në total, para se të bëhen mjeshtër i madh. Ato mbështeten në dramën rituale për të krijuar lidhje vllazërore dhe për të dhënë mësime shpirtërore dhe filozofike. Qëllimi i incitimit në shoqëri është të udhëzojë individin me alegori dhe simbol në misteret e thella të natyrës dhe në këtë mënyrë të ndihmojë secilin të zbulojë identitetin e tij të vërtetë. Crowley, i famshëm për të qenë një okulist dhe ekstrentik i gjithpranishëm, shkroi qartë se grupi quhet misteret e mistereve më të mëdha dhe dha kontribut të rëndësishëm për grupin. Grupi përjetoi vështirësi pas vdekjes së Crowley dhe ndikimi dhe populariteti i tyre u zbe, por shoqëria ekziston akoma dhe sot. Dora e zezë. Emri i saj zyrtar ishte unifikimi ose vdekja, që me vërtet i thot të gjitha, por është faqur në histori si dora e zezë. Qëllimi i kësaj shoqërie të fshehtë ushtarake ishte bashkimi të gjithë territoreve me shumicë të popullsisë sklave të jugut që nuk qeverisej nga mbretëria e Serbisë ose mbretëria e Malit të Zi. Në atë kohë Serbia drejtohej nga monarkia Austro-Hungarisë, e cila kishte ankësuar vendin disa vjet më parë. Më shumë se 3500 anëtar nga ushtria dhe politika u bashkuan këtij grupi dhe ai trajnoi si atentator, sabotator dhe propagandues politik për të arritur shërimin e tyre. Qeveria në atë kohë ishte shumë e vetëdijshme për aktivitetet dhe bashkunonte shpesh, ndërsa princi i kurorës Aleksandër ishte një mbështetës i zjarrt dhe siguronte ndihmë financiare. Plani i tyre ishte të nxjisnin luftë midis Serbisë dhe Austrisë, gjë që do t'u jepte një shans për të shliruar vendin e tyre dhe për të bashkuar kombet e ndryshme sklave si një. Aksioni i parë ishte vrasja e mbretit Aleksandër Obrenović të parë dhe mbretëresha Draga, të cilën ato e kryenin pa mëshirë. Ato sulmuan pallatin, gjetën çiftin mbretëror në vendin e tyre të fshehës dhe i qelluan. Trupat e tyre u shpërndan dhe u hodhen në një dritare mbi një grupull të plerave. Kjo vendosi fazën për veprimin e tyre vijues, vrasjen e Archduke Franz Ferdinand të Austrisë, e cila e çoi Europën drejt luftës së parë botërore. Kalorësit e rrethit të artë. Kalorësit e rrethit të artë ishte një shoqëri sekrete pro-sklaveruese e prirur për ankësimin e pjesëve të Meksikës Veriore dhe Indeve të Perëndimit për të ruajtur sklaverinë. Planet e tyre u prishën kur lufta civile shpërtheu, duke i detyruar ato të ndryshonin fokusin e tyre dhe të mbështetnin qeverinë e sapo formuar të Konfederatës. Aty kishte mira antarë që morën pjesë aktiv në luftë dhe anëtar të rregullt të ushtrive të Konfederatës ose në ushtri guerilit, të cilat kryen shumë sulme në bazat të territorëve të Unionit. Shumë verior u akuzuan si partizan të kalorësve të rrethit të artë, gjë që u çoi në gjuhëti shtrigësh dhe akuza të rreme të shumë njerëzve të shquar. Kafka dhe kockat. Universitetet amerikane janë shumë të famshëm për shoqëritë dhe vllazëritë e tyre të fshehta, por më i njohur është Kafka dhe kockat e Jale. E themeluar në vitin 1832, shoqëria rekruton drejtuesit e kampusit, atletët, antarët e këshillit studentor dhe presidentët e vllazërive. Shumë antarë të Kafka dhe kockave kanë vazhduar të mbajnë pozicione të rëndësishme në qeveri dhe industri, duke e bërë që shumë të besojnë që shoqëria në të vërtetë është një klub i vjetër djemsh për elitën politike dhe ekonomike të vendit. Kafka dhe kockat është një nga shoqëritë më të mira të financuar në Amerikë. Organizata e të diplomuarve të shoqërisë, Shoqata e Mirëbesimit Russell, administron pasurinë e saj dhe pasurinë e paluajtshme. Shoqëria zotëron sallën e Kafka dhe kockave, e njohur si Vari dhe ishulli i dirë në lumin Lawrence. Ish-antarët përfshin George W. Bush, John Kerry, sekretari amerikan i mbrojtjes, Robert Lovett, i drejtoi luftën koreane, Henry Luce, themelues dhe botuesi i revistave Time, Life, Fortune dhe Sports Illustrated, Harold Stanley, bashkëthemeluesi Morgan Stanley dhe Frederick Smith, themeluesi FedEx. Kjo ishte edhe video për sot, mos harroni të klikoni mbi butonin like dhe subscribe, gjithashtu shtypni zilin që të njoftoni të parët për videot më të fundit.